Me këtë miksin që po bëjmë. Duro pak, duro, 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 duro. Mos më bëj gabim të hapër se do prishet. Pa marrë parasysh çfarë bëjnë tjerët, ti mos e hap syrin. Se di që kurioziteti e bën të vetën. Po, vetëm 2-3 sekonda do dalësh yll. Aman, më bukuri, bukuri. Qa the, mos e hap. Se trapte. Gati hari të gjithë. No, Duro edhe pak. Duro edhe pak. Duro edhe pak, marr diçka tjetër. Mos lyj. Kushte që jemi po dalin super gjëra. Duro pak. Duro. Apet ma mirë se heq, Edhe pak ka ngel, duro. Ta plotësoj pak më mirë. apet me ma shumë dhe e këtë shoqë, apet me. Vonë vonë kena më shku në tualet. Edhe pak. Po e bëj plotësimin se i ke pak të prishur ashtu që e mbaj disa ditë. Gati haver, Po gati të mundoj që mos duket keq. Hapi pak sytë të shoh unë. Mbylli pak. Jo, edhe pse thotë ajo. Se ta shpi. Duro pak.